Fillimisht dua të shpreh falenderimin tim për kolegët nga të gjitha partitë politike që dje në solidarizim me luftëtarët tonë në Hagë u pajtuan që seancën konstituive ta shtyhen për orën 15. Ka momente kur politika hesht dhe historia flet. Ky ka qenë një nga ato momente. Dua t'ju njoftoj që në seancën e parë të punës, së bashku me marrëveshjet ndërkombëtare, ne do të kërkojmë që të miratohet edhe rezoluta e përgatitur nga ekspertët e pavarur për procesin në Hagë. Më shumë për rezolutën, ja kaloj fjalën kolegut përparim Gruda. Faleminderit shumë, nderuar përfaqësues të media, më lejoni që të prezantoj draftin e tekstit të rezolutës, i cili është deponuar në kuvend para disa muajsh nga një grup intelektualesh, profesorësh dhe juristësh dhe ndodhet në arkivat e kuvendit dhe pret procedimin dhe ky është teksti që ne presim që të procedohet nesër dhe të miratohet në kuvendin e Republikës Kosovës. Unë para jush nuk do të lexoj komplet tekstin, do të paraqes vetëm disa nga pikat themelore të tekstit të rezolutës. Rezoluta në rend parë kërkon nga dhomat e specializuara dhe zyra e prokurorit specializuar që procesin Hagë ndaj shkrerëve të UÇK-s ta kthejnë në binart e standardeve evropiane për gjykim të drejtë dhe të paanshëm dhe standardeve të përcaktuara me Kushtetutën e Kosovës, Konventën Evropiane të Drejtat e Njerëzit, Deklaratën Universale për Drejtat e Njerëzit dhe praktikën ose jurisprudencën e Gjykatës Evropiane për Liritë dhe Drejtat e Njerëzit. E dyta, rezoluta po ashtu kërkon që ombudsmani ose avokati i popullit që ndodhet pranë dhomave të specializuara në Hagë të luaj rolin e vet, të cilin mendojmë që nuk e ka luajtur siç duhet deri tani, për të adresuar gjitha shkelet që kanë ndodhur gjatë procesit të gjykimit të krerëve të UÇK-s. Po ashtu, pikë tjetër e kësaj rezolute, cilën e kam në duar, është kërkesa nga vendet financuese të gjykatës speciale, që të sigurohen që financimi i tyre bëhet ndaj një organi që zbaton standardet evropiane për gjykim drejt. Pra të kërkojnë llogari nga dhomat e specializuara dhe të kërkojnë përgjegjësi që procesi të mbetet i drejtë dhe i pavarur, ashtu siç është procesi gjyqësor në çdo vend që është financues i gjykatës speciale. Pika e 5, rezoluta inkurajon gjitha organizatat ndërkombëtare që operojnë në nivel bashkimit evropian dhe përtej që të marrin pjesë aktivisht në monitorimin e procesit gjyqësor në Hagë. Pika tjetër është konfirmimi i zotimit dhe përkushtimit të institucioneve të Kosovës që me çdo mekanizëm përfshirë financimin e duhur të mbrojë luftën e drejtë dhe çlirimtare të Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakub Krasniqit dhe Recep Selimit. Ne besojmë që teksti i rezolutës është i hartuar në mënyrë profesionale nga ata që kanë qenë autor dhe sponsorizues saj dhe kanë deponuar në kuvendin e Kosovës në formën e një peticioni dhe besojmë që është një tekst që do të miratohet nesër në kuvendin e Kosovës. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Pra nuk është konferencë për shtyp, është thjesht njoftim dhe po shpresojmë që fryma e konsenzusit që mbizotroi dje mes subjekteve politike për të shtyer seancën për orën 17 të reflektohet edhe nesër në miratimin e kësaj rezolute. Po e përsëris, ka momente kur politika hesht, sepse historia flet. Dhe ka momente në të cilat ne duhet të tejkalojmë çdo barierë të vogël politike partijake në interes kombëtar. Edhe një herë, faleminderit shumë. Është deponuar para se me u mbyll është po e ripërsëris, është moment në të cilin ne duhet të reflektojmë konsenzus, jo t'i drejtojmë vishtin njëri tjetrit, politika duhet hesht sepse historia po flet. Ne jemi në mbështetje, ne po besojmë që do të ketë konsenzus në mbledhjen e kryesisë së kuvendit. Siç po ati dje, faleminderit shumë.